Firën time, e cila, sa dom, dëshira ishte shumë e madhe që ta kemi në studio, por gjithsesi nuk e lam që të na ikë kjo mundësi për të bashkëbiseduar me të rreth temave ku ajo është shumë një zë i fuqishëm, duke ngritur zërin për padrejtësitë që bëhen e po ashtu edhe rreth fenomeneve të tjera të cilat ekzistojnë në shoqërinë tonë. Ajo është gazetarja Jacqueline Lekatari. Përshëndetje, Jaku. Përshëndetje, si jeni. Faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit ty. Shumë studio e bukur, gjithë këtë investim vjen mirë. Faleminderit shumë. Është akoma më e bukur live, prandaj insistonim që të kemi në studio. Dje si ishte e pamundur brenda këtyre dy ditëve të organizoja ardhjen në Kosovë. Shqipëria ka nisur vitin me ngjarje të njëpasnjohshme. Dhe ka qenë realisht e pamundur të lëviz nga Tirana, shumë angazhuar me punët e përditshme dhe me punët e tjera që bëj si gazetare freelance apo dhe si aktiviste. E kuptoj, por edhe na the që kur vije për Prishtinë, vije kur ke ndonjë punë, edhe ikën menjëherë me vrap kur të përfundojnë punët, a? Po, po, nuk paraqëndroj. Nëse qëndroj është vetëm për një natë, në përgjithësi vi sepse kam angazhime profesionale, sepse miqtë që janë nga Kosova u dhëtën shpesh dhe kështu që takohemi edhe në Tiranë ose takohemi edhe në vëndet të tjera në botë. Fatmirësisht dhe ju tashmë keni përfituar nga liberalizimi i vizave, kështu që nuk është e nevojshme që të takohemi me do e mos në Prishtinë, por edhe në vëndet të tjera të botës, por edhe në Tiranë, pse jo. Po mirë, me këto qëndrime ca do të shkurtra që i ke në Prishtinë, qëka është ajo që të pëlqen më shumëti, ose që të ka marrë zemrën me njëherë Prishtina, kur sa herë dhe që vjenë dhe shta? Unë nuk e di nëse ti e në DNI, po unë kam jetuar 7 vjetë në Prishtinë, kështu që e njohë shumë mirë Kosovën dhe Prishtinën, shumë mirë, ndoshta jo, por në ato 7 vite, mendoj që kam përfituar diçka dhe kam arritur të kuptoj diçka nga, jo vetëm nga Prishtina, po dhe nga Kosova. Unë kam jetuar në Prishtinë, jetoja në qëndër, në rrugën Luan Haradinaj, dhe prandaj kam edhe miq të mirë me të cilët mbaj marrëdhënie shumë të mira nga Kosova, prandaj edhe ndonjëherë marë përsipër të analizoj apo të komentoj fenomene sociale apo dhe politike që ndodhin edhe në Kosovë. Pikërisht sepse ndjej një lloj afërsie me Kosovën, duke parë që kam jetuar 7 vite atje dhe isha pjesë e shoqërisë. E pas ke komplet arsyesh me gjithë këtë reagimin, me qenë se me jetesën, sigurisht të ka rastis që ti ndjesh për së afër me të gjitha këto, ose padrejtësi, ose fenomene të cilat na pengojnë në shoqëri. Por Jaku, me gjithë këto që sigurisht unë e pasha dhe sot në Instagram, vazhdimisht të dërgojnë edhe mesazhe njerëz qytetarë të cilët ndajnë nëse kanë qenë dëshmitar të ndonjë situate të pakëndshme, të ndonjë ngacmimi. Sa është e vështirë kjo për ty që për ty si njeri, mandej, si Zhak që dita jote të vazhdoj në normalitet me aktivitetet tua, apo është e pamundur që të mos e kemi edhe atë anën njerëzore dhe të prekemi nga këto raste dhe disit na e bëj gjithë ditën të shkojmë duke menduar për atë gjë që ka ndodhur. Ka, nuk është vit i parë që unë bëj këtë punë ose që jam e angazhuar në aktivizëm ose që gjendem pranë qytetarëve apo qoftë edhe ndjekësve të mi apo dhe atyre me të cilët unë punoj. Padyshim që vitet e para ka qenë më vështirë që të krijoja një kufi midis jetës personale dhe jetës profesionale. Dhe ato shkrijeshin shpeshherë me njëra tjetrën duke krijuar pare ati sepse ngjarjet të cilat ndodhin nuk më linin që të vazhdoja ditën time apo të flija gjumë natën e qetë. Ndërsa kjo rrokullisje e vazhdueshme e ngjarjeve, mbas kaq shumë vitesh që bëj këtë punë, sigurisht dhe studimi i vazhdueshëm që bëj, trajnimi i vazhdueshëm që bëj i vetes time, më ka bërë që të arrij në një periudhë apo cikël apo vend të zhvillimit tim profesional, por edhe individual, në të cilin arrij të jem pak më neutrale kur flas me ata që kërkojnë ndihmën time, por të jem edhe neutrale në vazhdimsinë e ditës time apo të detyrave të tjera që unë kam për të përmbushur dhe në jetën personale dhe në jetën profesionale. Mendoj që çdo gjë ka kohën e vet, do kohën e vet. Ka qenë e vështirë në fillim, tani nuk është më dhe aq e vështirë. Padyshim që ka disa ngjarje që janë shumë të forta, të cilat ti me vështirësi mund t'i mbyllësh si një fletore apo si një libër dhe ti lësh aty dhe ti marrësh të nesërmen në mëngjes.
sepse shpeshherë njeh persona të cilët janë pjesë ngjarje, shpeshherë njeh gazetarë të cilët raportojnë në atë ngjarje, ndonjëherë të ndodhë dhe ty të jesh në terren dhe ta prekësh nga afër ngjarjen. Pra, në varësi të situatave, megjithatë mendoj që profesionalizmi dhe jeta jetuar të bëjnë që ti përballosh problematikat më me lehtësi. Po, sigurisht tashmë me qenë se ka vite që je prezente dhe asnjëherë nuk e nguruar që publikisht i thuash mendimet tua, ka njerëz të cilët ato i kanë parë edhe si ofendime, sepse shumica mendon ndryshe, pse Zhaku gjithmonë del kundër të tjerëve, këto nuk kanë mbetur me kaq, mund të ketë pasur edhe me me dietra, po them, komente me gjuhë ofenduese. Qindra mira. Po mirë se unë deshta me zgut pak më Zhak. Vashta bëjmë me dietra. Poshtë një posti, me mira komente, poshtë një posti të vetëm. Që po, s'ka nevojë ta si ja bën, jam shumë kurreshtore, sinqerisht. Tashi besoj e ka lit, po në fillim ka qenë e rënd kjo? Shiko, unë nuk dua ta vetëm ta personalizoj çështjen, sepse patjetër që nuk do të them asnjëherë që unë qava. Jo sepse të qash është e gabuar, po sepse për mua është një veprim personal i cili nuk më zgjidh situatën. Dhe shembulli që unë dua të jap për vajza dhe për gratë të tjera është që të jenë të forta, kështu që momentet e mia të debulesës patjetër që nuk i shpërndaj me të tjerët, ndonse ndonjëherë ato janë dukur sepse ka qenë e pamundur që ti menaxhoj. Gjuha e dhunës dhe urrejtjes duhen identifikuar dhe duhen dalluar nga ndjenja e urrejtjes. Urrejtja është një ndjenjë që të gjithë ne e provojmë, por në momentin që ajo bëhet publike dhe merë forma në platforma të caktuara, atëherë ajo bëhet diçka më e madhe sepse mund të kthehet në dhunë të vërtet, në dhunë fizike, në përndjekje. Dhe kemi parë që përndjekja, dhuna verbale, keqdashja, nxitja apo sjelljet negative kundrejt një personi, patjetër që ndikojnë në shëndetin mendor të atij individi, do ta bëj që ai të jetë në depresion, të ndjej ankth, të ketë më pak besim në vete për shkak të prishjes së reputacionit që po i bëhet dhe e gjithë kjo situatë mund të degeneroj edhe në vetë flijim, si që është rasti i një zonje nga Shqipëria, katalizatori i vdekjes së saj, ishte TikTok-u dhe një profil TikTok në të cilin ajo anatemoj dhe ofendoj. Pra, shumë e vështirë dhe sigurisht që ata që përballen në mënyrë të vazhdueshme me këtë situatë janë në vit të parë dhe e kuptojnë që kur ti je në vit të parë që të shkosh në parajsë do të duhet edhe të vdesësh. Megjithatë, nuk do të thotë që duhet të vazhdojmë të promovojmë edhe të themi që një grua është e fortë sepse ajo duron shumë. Pra sa më shumë të duroj një grua, aq më e fortë është ajo. Unë mendoj që duhet të stopojmë këto narrativa të tilla dhe të kuptojmë që ndoshta shoqëritë tona janë bërë shumë të dhunshme dhe si mjet të komunikimit tashmë kemi dhunën, dhunën e cila shfaqet në forma të ndryshme por edhe verbalisht. Prandaj kjo situatë me kalimin e kohës nuk është vetëm kontraproducente apo kundërprodhuese vetëm për mua, por është kundërprodhuese për të gjithë shoqërinë. Unë jam vetëm një individ, por si unë ka shumë vajza dhe gra të tjera. Unë jam një individ publik dhe patjetër që dhuna verbale ndaj meje është shumë fishuar, por ka gra të tjera që janë në pozita të tjera publike shumë të rëndësishme, të cilat vuajnë nga e njëjta gjë. Dhe fatkeqësisht të gjitha këto mesazhe na bëjnë ne grave që të friksohemi dhe mos jemi aq të angazhuara, jo vetëm në jetën politike, po ekonomike, publike, sociale të vendit tonë. Dhe një vend i cili ka gjysmën e shoqërisë të kagrenizuar, më vjen shumë kesh ta them, po është një vend që nuk prodhon dhe është një vend që nuk mund të zhvillohet. Pra, janë të gjitha të ndërlidhura me njëra tjetrën dhe nuk është vetëm një çështje që më prek mua, është një çështje që na prek të gjithave. Mendoj edhe ty, nëse nuk gaboj, dhe ti ke qenë linçuar për një farë kohë për shkak të peshës tënde dhe pastaj kur ti e humbe peshën, filloi një tjetër fushat për faktin që ti isha shumë e zonja se si kishe humbur peshën tënde. Dhe unë nuk mendoj që aftësia jote profesionale varet nga rrobat e tua, nga kilogramët në peshorën tënde, apo nga sa të gjata e keti flokët, apo sa të shkurtra. Ti besoj që, jo besoj, po unë të ndjek prej vitesh, e di që je gazetare prej shumë vitesh, që bën emisione të bazditeve, dhe ke qenë gjithmonë shumë korrekte në punën tënde, dhe nuk di që pesha jote të ketë ndikuar në aftësitë të tua profesionale, apo qoftë në aftësitë të tua dhe kondicionin tënd njerëzor. Pra, ti je bombarduar dhe linçuar në një tjetër mënyrë, unë në një tjetër mënyrë, dikush tjetër në një tjetër mënyrë. Unë mendoj që të gjitha bashkë kemi diçka për të thënë përsa i përket këtij fenomeni dhe ju siguroj që ky fenomen na dëmton të gjithave.
Dhe prandaj është e rëndësishme që të flasim, të flasun të drejtën time, të vërtetën time, ti të ndën dhe të tjerat me radhë. Shumë e vërtet. Gjakob, duat flas pak edhe për një gjë tjetër, që ka të bëjë me kastrimin kimik të përdhunuesit. Diçka kjo një fenomen që bile se dhe ke thënë që nuk ka mundësi që të ekzistojë edhe në vendet europiane, mund tjetë diku krejtësisht larg në fund të botës. Jo, në fakt gabova, kastrimi kimik ekzistonte diku edhe në 15 vende evropiane, por nuk është i detyrueshëm. Pra, të burgosurit u jepet në formë zgjedhjeje, nëse ai zgjedh kastrimin kimik, i ulen disa vite burg. Dhe kjo që është e drejtë sipas këndvështrimit tënd? Jo, për mua nuk është absolutisht e drejtë, janë mënyra totalisht tribale dhe jo të sigurta për të parandaluar përdhunimet apo sulmet seksuale. Kastrimi kimik ul vetëm ose moderon nivelin e testosteroneve, por studimet në botë kanë treguar që sulmuesit seksual nuk kanë një nivel më të lartë testosteroni. Me kastrimin kimik ne do të arrijmë vetëm një ulje të stimulëve seksual, sepse testosteroni është ai hormoni mashkullor, por që gjendet edhe në trupin e gruas, i cili është katalizatori i dëshirës dhe i stimujve seksual. Nëse pra ne ullim testosteroni, do të ullim vetëm stimujt seksual, po ne dim që burimi i dhunës nuk është të këtë dëshirat seksuale, po gjëndet i shtresuzuar në mungesën e kulturës apo në etikën edhe moralin që është i përbërë nga kodet tona zakonore, pra nga mënyra se si ne jemi rritur dhe se si jemi raportuar me njëri tjetërin dhe se si e kemi ndërtuar shoqërinë. Një njëri që e parapunës kastrimi është kimik është edhe i kthyeshëm, pra një personi cili nuk do të marrë më injeksionet, në momentin që do pushoj se marrë injeksionet, do të ketë por prap nivel apo sasin e njëtë të testosteronit. Dhe kjo mënyrë për të parandaluar sulmet seksuale dhunën, po qoftë edhe pedofilin, do të aheshi përgjegjësinë politike dhe sociale nga vetë përdhunuesit, por edhe nga strukturat shtetërore. Kështu që kjo është një tamponim i pasojave dhe jo një zgjedhje rrënjës së problemit. Dhe më vjen shumë keq që në shoqërinë tonë asnjëherë nuk mundohemi të zgjidhim në shoqërinë shqiptare, flas për Shqipërinë duke parë që është i propozim që është bërë në Shqipëri, që nuk asnjëherë nuk tentojmë të kritikojmë jo me keqdashje, por duke dhënë edhe një zgjidhje për të kuptuar se ku jemi dhe pse jemi këtu ku jemi dhe ku duam të shkojmë, duke bërë strategji të vërteta për të ardhmen e popujve tanë. Ok, mirë Gjakob, dua që të flasë, sepse dim për qëndrimet e tua, dim për transparentën tënde, dim për gatishmërin tënde si aktiviste për të folur mbi tema të ndryshme që na shqetësojnë ashtu si që dhe disa që prekëm që nga fillimi kësaj bisede. Po, që ka bën Gjaku në ditën kur nuk ka ndonjë obligim shumë të madh, sepse sigurisht brenda ditës mund të ketë një punë dy, por të vogla në pjesën e mbetur ose në pak... Në pak kohë të lirë, që a bën Gjaku? Si e ka? Preferon dalësh më shumë, sa të përmbush Tirana në jetën e natës, apo në atë se që ka ka për të ofruar gjithmonë si pas dëshirës e Gjakut? Jeta natës në Tiranë fatkesish ka vdekur dhe duhet të them që në vitin 2005 dhe 2006, kur unë kam ardhur në Prishtinë për herë të parë, jeta e natës në Prishtinë nuk ishte krahasim me atë të Tiranës. Tani nuk e di se si është, për pak koja u kemi marrë ne juve, tani nuk e di ne kemi të vdekur, sepse lokalet nuk rrinë hapur, që për shkak të pandemisë nuk e di pse nuk u rizgjat për sëri, po rrinë dhe në ora 1-2 të natës, nuk kam dijenin nëse ka lokalin në Tiranë që rrinë dhe në orët e para të mëngjesit. Në përgjithësi në kohë të lirë munduhem të dal jashtë Tiranës, ose jashtë Qipërisë, të shoh vende që nuk kam parë, ose të jem diku pak më i qetë, në mënyrë që mos fotografohem aty ku jam edhe mos dal nëpër portale, po të jetoj e qetë ato pak momente që jam pushim. Të lënë me Gjaku, nuk të lënë me foto, me telefona, gjithandej. E Gjaku, po Bigun apo e shë? Po e shoh nga pak të dy, edhe Bigun e Kosovës, edhe Bigun e Shqipërisë. Po më duken mirë, Bigu i Kosovës më duket si kur ka marrë strategjin që ka ndjekur Bigu i Shqipërisë vjetë, dhe shohë vërej që Bigu i Shqipërisë ka ndruar strategji si vjetë, sepse do të buhe pastaj që të shihnin dy bige me tematika ose me emërues të përbashkët të njëjtë. Mendoj që nuk jam absolutisht kundra programeve të këtij lloji, por më vjen keq fanatizmi me të cilët ndiqen programet të kësaj natyre. Do doja që të ishem më pak fanatik edhe në ndjekjen e këtyre programeve që si qëllim kryesor kanë argëtimin. Okej, do ta bëj pyetjen 1 milion
Euroshe. Pse nuk është gjaku këtë vit? Ishte vendimi për bashkët nga ty dhe drejtuesit produksionim, apo që ka ndodhe? Mendoj që drejtimi i ri kërkon dhe ndryshime të reja dhe kjo është ajo që ndodhi. Kështu që... jo diçka më tepër. Jo, s'ka asgjë më tepër. Ai vend nuk është i bler, pra, nuk është koltuku im që unë e kam bler dhe më përket vetëm mua. Unë kam thënë dhe një intervistë tjetër, ne gazetarët apo opinionistët jemi pak si futbollistët që çdo sezon mund të ndryshojmë skuadrën për të cilën luajmë, po kjo nuk do të thotë që marrëdhëniet me skuadrën me cilët kemi luajtur janë të këqija apo janë degraduar sepse mund të kthehemi prapë tek ajo skuadër në një sezon tjetër. Është i vështirë ai pozicion, më duket, a? Si të duken Bledi dhe Anita këtu tek Big Brother në Kosovë? Më duken shumë mirë, Bledin e njoh personalisht, respektoj shumë mendimet e tij dhe më pëlqen ajo mënyra pak filozofike që ai ka për të komentuar ngjarjet, por edhe banorët. Besoj që e keni kuptuar edhe ju që ato populizmat ose ato perlat që ai nxjerr bëhen shpesh edhe virale dhe jam pak më të qetë se sa jam unë, do e kisha menaxhuar ndryshe ndoshta. Por Biku Kosovës ka pasur shumë sukses dhe unë mendoj që duhet theksuar vëmendja që produksioni i Kosovës i ka dhënë në komunitetit LGBT apo diversitetit të shoqërisë. Kjo më ka pëlqyer gjithmonë shumë edhe në sezonin e parë dhe në sezonin e dytë. Gjakum, dhe doja shumë që të aranjojmë diçka më të gjatë dhe kohë më përpara që të kemë këtu në studio e të kemë mundësi që të klasim më gjërësisht. Përshëndes dhe të falemderit shumë për kohën. Knaqësia ime. Falemderit, mirupafshim. Mirupafshim. Ciao. Mirupafshim. Ishim me Jacqueline Lekatarin, gazetarën e njohur nga Shqipëria, e cila në tregoj, folëm për disa nga temat aktuale, për të cilat ajo tregoj qëndrimet e saja projet kontra, ndërsa këtu ne me këtë bisedën me Gjakun, unë dua vetëm të falenderoj shumë Arbrin, për sot dhe për një javë të mrekullueshme, kolegët e mi fantastik, që nga dhoma atje regjisë dhoma e famshme, edhe kameramanët të në studio, por në fund, pa diskutim, juve që jeni shikuesit më të mirë në botë. Pa që një vikend të mbarë, takohemi sërish të hënën nga umblerona natën.